Gjyqi për vdekjen e një 21 vjeçari shqiptar në Detroit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është kthyer në lajmin kryesor të disa prej mediave më prestigjioze në SHBA, për shkak të vendosjes së një presidenti të ri në drejtësinë amerikane. Një juri në gjykatën e qarkut Wayne ka dhënë një dënim prej 75 milion dollar për Nikki Remignon, të riu që i dha drogë dhe e çoi në helmim studentin ekselent shqiptar amerikan Dennis Preka. Brëmin e 18 marsi 2019, Dennis Preka shkoi në shtëpinë atij që e konsideronte si shokun e vetë ngushtë, Paul Wedmeyer, me iden të studionte dhe të përgatiteshin për provim që kishin ditën tjetër. Gjalushi shqiptar me zemër të artë si që përshkruajnë ata që e ka njohur, hyri në atë banesë me këmbët e tij dhe nuk doli më gjallë prej andej. Një fat i kopshëm e priste të riun e tradhtuar pabesisht nga miku i tij, e një kalvari gjatë priste familjen e përmalluar me maksim më të paimagjinueshëm. Dennis Preka, që priste të diplomohej njëkohësisht në dy universitete në SHBA, natën e ngjarjes kërkoi nga miku i tij i ngushtë gjatë studimit një pilulë për ta ndihmuar atë të përqendrohej. Por substanca që ai gëlltiti më vonë përsaktua të ishte MDMA, e njohur zakonisht si Molly, një drogë e rrezikshme dhe e palishme e dhënë nga i pandehuri Nicholas Remignon. Ndërsa familja vijon betejën gjyqësore prej 5 vitesh dhe vendimi historik i gjykatës prej 75 milion dollarë i dhënë së fundmi, duke se po vendos drejtësinë e munguar për studentin shqiptar Dennis Preka.